Miq të dashur, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma dhe ju që na ndiqni jashtë kësaj salle. Këngët e Stinës nisin sot shtektimin e tyre dhe prezantimi i parë është kjo skenë. Pra ata sonte trokasin tek Porta e Kalas. Jo më kot Elbasani është zgjedhur për këtë start. Qyteti i kulturës së hershme dhe i muzikës do të ditë të ngrejë me fisnikëri si parin e këtij koncerti. Ai është një bashkëpunim i Radio Televizionit Shqiptar dhe i Bashkisë Elbasanit, të cilën e falenderojmë dhe i dhurojmë një duar trokitje. E paraqesin sonte për ju Arben Mevlani dhe Jorida Maltezi. Sot do të keni rastin të dëgjoni 10 krijime të reja, por programi ruan edhe emra të ftuarish, si dhe një gëshetim me artin e mirëfillt të Elbasanit, traditën me modernën. Nisim paraqitjen e këngëve të Stinës. Njëra prej 2 kompozitorëve në këngët e Stinës 99 i përket Elbasanit. Studenti i arteve Elida Aslani është autore e këngës Qyteti im i vrar. E paraqet për ju një tjetër elbasanase, Sonila Mara. Prejenda
e përgatitur në Elbasan, në kujdesin e Edmond Rapit, është ndoshta më i veçanti që do paraqesim. Antarja më e re e ekipit artistik të Skampës dhe ndërbanorët më të rinj të qytetit. Do t'i këndoj bashkimit këngëtarja nga Prizreni, Nebahat e Sërtolli. Vajza që i grish bota e modës. Janë alternativa të stinës të servira nga stilistja Gledis Çala. Pra le të ndjekim një parad mode.
Duke përfituar nga ky moment, do doja dhe unë të falenderoja stilisten Mirela Nurçe, e cila është përkujdesur për paraqitjen time skenike. Dhe tani le të rikthehemi në këngë të Stinës. Një këngëtare e re sjell kompozimin deputues të Adrian Ulqinakut me tekst nga Sokol Marsi me titullin Dil nga ëndra ime. Suela Cano. Suela këndon për herë të parë në këngë të Stinës, ndaj pret që dhe ju ta inkurajoni me një dua trokitje.
salutare suarmale. Besoj si e marë, s'më gënjen. Sa do të përpiqemi ta fshehim, të mos e pranojmë, është një ndjenjë që ekziston te gjithkush, është xhelozia. Çlirim Denaj e ka vendosur në titullin e këngës me tekst nga Sajmir Vladi. Në skenë, Çlirim Denaj.
Nuk kam se shpres gjë tjetër. Çdo minutë mbet diku, çdo kujtim me çaste vjetë do ta mbledh ta mbaj këtu. Jo desha kur të humbas, ti këtë fort mirë e di. Dikush nga ne duhet të fal për dashurinë. Unë e di se jam cituar, të ka thyer xhelosia. Dhe në qovë se kam gabuar, e kam bërë nga dashuria. Kush më shumë nga ne të dy, dashuron në këtë botë. Unë që rri vetëm pres ty, apo ti që qan me lotë. Xhelosia, të shoh unë drejtë në sy, të flas me nga dalë të flas. Më duhesh mua, të duhem ty, me njëri tjetrin të bashkë. O sun qytet i kaltëruar, që zbaf sëndetin nga kërton. Unë gjithë jetës kam gabuar, s'ti gabimin çdo të thotë. Unë e di se jam cituar, të ka thyer xhelosia. Dhe në qovë se kam gabuar, e kam bërë nga dashuria. Kush më shumë nga ne të dy, dashuron në këtë botë. Unë që rri vetëm pres ty, apo ti që qan me lotë. Unë e di se jam cituar, të ka thyer xhelosia. Dhe në qovë se kam gabuar, e kam bërë nga dashuria. Kush më shumë nga ne të dy, dashuron në këtë botë. Unë që rri vetëm pres ty, apo ti që... Çlirin Denaj. Dita e verës këtu në Elbasan, solli edhe një koncert simfonik të orkestrës së Radio Televizionit Shqiptar. Një koncert që mund të kthehet në traditë në një qytet që e vlerëson dhe këtë lloj muzike. Do ta testojmë në vend. Cingareska e famshme e Srazades, përpunuar nga Riza Zdrava, do të luhet në violin nga Manola Çezma.
kantautor mjaft i njohur me zërin e tij. E kush do të jetë tjetër? Aleksandër Gjoka. Zemra një gruaje, them shpesh me vete, gjan me një xizlloj që digjet në heshtje. Provoni buz qeshti një zemrë të thyer, mos përbuzni lotën në sytë e mallën gjyer. Zemra një gruaje, them shpesh me vete, gjan me një xizlloj që digjet në heshtje. Provoni buz qeshti një zemrë të thyer, mos përbuzni lotën në sytë e mallën gjyer. Mos pullësh dorën e saj kur zjat, se buzët e tua do pishken do plake. Kur fje qëndrazion në shpirt e baluar, gjan me lindjen e diellit, jo s'është e vonuar. Mos pudhësh dorën e saj kur zjadët, se buzët e tua do pishken do plake. Puthje qëndrazion në shpirt në baluar, gjan me lindjen e diellit, jo s'është e vonuar. Them shpesh me vete, gjan me një xizlloj që digjet në heshtje. Provoni buz qeshti një zemrë të thyer, mos përbuzni lotën në sytë e mallën gjyer. Zemra një gruaje, them shpesh me vete, gjan me një xizlloj që digjet në heshtje. Provoni buz qeshti një zemrë të thyer, mos përbuzni lotën në sytë e mallën gjyer. Mos pullësh dorën e saj kur zjadët, se buzët e tua do pishken do plake. Kur fje qëndrazion në shpirt e baluar, gjan me lindjen e diellit, jo s'është e vonuar. Mos pudhësh dorën e saj kur zjadët, se buzët e tua do pishken do plake. Puthje qëndrazion në shpirt në baluar, gjan me lindjen e diellit, jo s'është e vonuar. Është një grup që ka njohur suksesin e parë me këngën Kjo është ndjenja ime, tani më është bërë një hit i gjimnazistëve, me luk të moshës dhe me koreografi dhe me orkestrim nga Alban Karabashi, The Dreams.
shkatrol, turbuon e vdekjen më kujton. E duroj, këtë jetë më duhet ta jetoj, deri në moment në fundit kur ajo të mbaroj. Edhe mos hytem në dështim e dëshpërim, ku shikën më nuk tehet, por mbetet një kujtim. Një kujtim që kishim ndërruar në të ty. Tani se vojnë vetëm gjysmë për të mbetë veç ty. Dhe ndërkohë nesër një ditë dhe ndër natën kujtoj gjithçka që bëna ne. E si mu daroj atë dashuri që më veti të kërkoj në jetë sa shumë që të këndoj. Va mua kjo e ti do të më mbaroj, se ti jeton thellë brenda zemrës time, dhe kjo është ndjenja ime. Ashtu të shënem këta dhe gruje, të tua dhe atje në qëllin plot me re. Se kjo jeta ime të sot të quhet e patu. Kur mungon dashuria, kur mungojnë ato dy sy, kam koqës për kampane, aftë po shmëngoj. Dhe pse nuk dua unë aty një loto të pikoj, dhe kjo është një histori që mund të vëllë jetë. Vdekja pa dëshirë bëhet thjesht një realitet. Dhe ndërkohë nesër një ditë dhe ndër natën kujtoj gjithçka që bëna ne. E si mu mbaroj atë dashuri që më veti të kërkoj në jetë sa shumë që të këndoj. Va mua kjo e ti do të më mbaroj, se ti jeton thellë brenda zemrës time, dhe kjo është ndjenja ime. Nuk mundem të haroj ato disë të ëmbën. Nuk mund të haroj për mua ato të mbetesh ëndër. Akoma se besoj se ti ke ikur larg, sa shumë që do kërkoj, do shtatë në paraj. Dhe ndërkohë nesër një ditë dhe ndër natën kujtoj gjithçka që bëna ne. Si mu daroj atë dashuri që më veti të kërkoj në jetë sa shumë që të këndoj. Va mua kjo e ti do të më mbaroj, se ti jeton thellë brenda zemrës time, dhe kjo është ndjenja ime. Të kërkosh çfarë nuk e, është mos e pranueshme. Këtë do ta thot në këngë dhe njëri prej përfaqësuesve më të pranishëm të Elbasanit në festivalet e këngës, grupi Akullthyesit. Çfarë
trëngosh jetën tënde, ta shtrëngosh pranë vetes e të ndjesh që ren bashkë me ty. Sepse koha nuk munde asgjë jo që të fshet. Koha kur jo nuk mundet vërtetën në gjumë që ta lë. E vërtet është jeta dhe syri vllajt që qaj. Kush do qaj, kur jo më jo kur. Rend jeta, rend koha, njerëzit më prani afrohu. Qalë zemra, klip shpirti, ndore keqe mbarohu. Rend jeta, rend koha, njerëzit më prani afrohu. Qesh zemra, qesh shpirti, jetë e re do fillohu, do fillohu. Të kërkosh çfarë nuk ke, të kërkosh jetën tënde, ta shtrëngosh pranë vetes e të ndjesh që ren bashkë me ty. Sepse koha nuk munde asgjë jo që të fshet. Koha kur jo nuk mundet vërtetën në gjumë që ta lë. E vërtet është jeta dhe syri vllajt që qaj. Kur do qaj, kur jo më jo kur. Rend jeta, rend koha, njerëzit më prani afrohu. Qalë zemra, klip shpirti, ndore keqe mbarohu. Rend jeta, rend koha, njerëzit më prani afrohu. Qesh zemra, qesh shpirti, jetë e re do fillohu. Rend jeta, rend koha, njerëzit më prani afrohu. Qesh zemra, qesh shpirti, jetë e re do fillohu. Ishim pra akullthyesit. Por, tradita e grupeve dhe rrymave muzikore duket se është po pasurohet. Një tjetër formacion Elbasanas do t'interpretojë në këngë Testinës 99. Le t'jemi ne, grupi Eclipse. Muzika Ilir Sokoli, teksti Eduard Biçaku, soliste Aida Hoxha. Muzgui lagësht, po vjen nga dal, dhe ngjyrat e fundit po shtuken shpejt. Një ditë plot plak, përshkoj qytetin, që pa ty më duket ball.
shkrimtë e tij luajnë bitelat e kitarës prej vitesh, por mbeten virtuoz dhe sjellin gjithmonë pranverë. Krimi më i fundit i tij është Tingujt e Paqes, artisti i merituar Alfons Balliçi. Fonsi pjesëmarrës në shumë festivale dhe fitues i disa çmimeve. Çfarë ju ngacmoi sonte të vini këtu? Paqja e vendosur më së fundi në Kosovë. Është e natyrshme që çdo krijues në çdo rrethant të saktuar, cili do nga ato, nga ne për artistët ngacmohet. Atëre Tingujt e Paqes, Alfons Balliçi.
Zbalici. Kjo sken ka pritur dhe festivalin kombëtar të këngës qytetare. Pikërisht fituesin e fundit të tij dhe njërin prej emrave më të njohur të artit Elbasanas do ta ndjekim tani. Mustafa Mehja.
Të duash apo të mos duash. Kjo është çështja. Ose të paktën ky është mendimi i parë kur lexon titullin. Përse më bën të duaj? Edhe kështu edhe ashtu. Janë këto vargje që do t'i zbulojmë më poshtë në këngën me muzikë të Edmond Rapit dhe me tekst të Lady Shqiponja. Në skenë Merian Gjata. Gato ka puthjen të mbi burg. Ajo më ndet e t'jem pas më lart. Dhe shpirti pas hapi të duthi në pafundësi të Përse më bëre të dua, si ta përmbaju shpirtin tim, pas teje vjen është ti huaj, me ty qëndron e është jeti. Përse më bëre të dua, si të qëndroj prej teje larg, përse o sot më bëm të huaj, o sot përse më bëm të bëj më ka. Isha vetëm në këtë botë të pres të amblim, shtemin tëm që të më ngrohon. Ti në qas të shfaqe, zjarin hode në shpi, se di, në di, më dohon. Ty të shohe lutem, rruga hapa të t'jem vrap, të djej, ka që pran në shpi. Për të sy dhe zemra, tek t'ish dora jenda. Fle me buzët tua, ti me fryve jela. Dashurinë time e fitove shpejt, se di, në di, më dohon. Një kuptimi jetës, je diçka e shenjtë. Përse më bëre të dua, si ta përmbaju ju shpirtin tim, pas teje vjen është ti huaj, me ty qëndron e është jeti. Përse më bëre të dua, si të qëndroj prej teje larg, përse o sot më bëm të huaj, o sot përse më bën të bëj më kaq. Isha vetëm në këtë botë të ftohtë, pres të amblim, shtremin tëm që të më ngrohon. Ti në qas të shfaqe, zjarin hodhe në shpi, se di, në di, më dohon. Ty të shohe lutem, rruga hapa të t'jem vrap, të djej, ka që pran në shpi. Të prek me sy dhe zemra, tek t'ish dora jenda. Fle me buzët tua, ti me fryme jela. Dashurinë time e fitove shpejt, se di, në di, më dohon. Je kuptimi
është autorja e tekstit Irma Libohova, Kur zëmra bën bam, që ka frymzuar kompozitorin Selim Ishmaku. Eranda Libohova. Ata kanë qenë gjithmonë pjesë e jona. Aq sa çdo dhjetor janë gjendur në Tiranë për të kënduar në festivalet e fundvitit. Kanë me vete artin e vrarë të Kosovës dhe mallin për të, por janë të bindur se si kudo në Shqipëri, edhe këtu janë si në shtëpi të tyre. Miri e Braha.
shetin. Akoma po të pres. Akoma po të pres. Akoma po të pres. Akoma po të pres. E presa të dit, e presa të shi, akoma po e prestatorin. Akoma po të sti. Ditën e djele kam dat lindin, kushi 2000 vjet. Jam i vjetër, por nuk të s'ka asgjë që më vret. Nuk më vret as tokë as qiell, mu më vret një dit. Nga ajo ditë unë besoj në Perëndi, që u takuam nuk që një rastësi. Dëgjoj çdo hap dhe kur tehem shpresoj të jesh ti. Akoma po të pres. Akoma po të pres. Akoma po të pres. Akoma po të pres. Do të vdes atë ditë, do të vdes në ashi, do të vdes kur të shoh shtatorin, Por nuk vdes pa ty. Akoma po të pres. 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 Ish Kosova për pak qaste me ne. Në ritme pop, tani grupi Heshtja.